Fundit ishte. Por shuhet për humori. Ka një humor inteligent. Është i pëlqen të shkojë kundra rrymës. I pëlqen të luftojë kundër padrejtësive. Ka shumë veti, po unë i përmbledh të gjitha që është një rebel kundër padrejtësive, lufton për jetën, për më të mirën. Në një farë mënyre ja ka dalë, me gjithë të lufta vazhdonë.